Normalisht që neve na hupin kohë, për shkak se kom kohë gjatë media, ashtu si Leonida, na nuk e kena problem nëse dikush na pa ditë, por në rastin tëm, për shembull, më merr shumë kohë, për shkak se ajo që kemi vrejtë sidomos vitin e fundit është shpeshtimi i ankesave që i bujnë komisionin pavarët media dhe me cilat na duhet me u marr prej pikës zero. Pra mu vjen kanjëherë më duket ka 3 herë i shoh emisionet që i kom bë duke analizuar se cilën fjali që e kom thonë, për shkak se jën në gjendje për gjithë se cilën fjali që ti thu, edhe nëse është një lapsus i vogël me tu kap, me qum KPM, gjë që për mua është humbje kohe dhe normalisht largim prej temave ndoshta që isha mujt më marr pak më shumë pikërisht për shkak se na si gazetar shpeshherë mirëmi vetë me këtë proceset në cilat punojmë. Do të thonë te gazetarët e ri kjo mundet me qenë edhe friksuese për shkak se unë e shoh në ekip kom gazetarë që janë të ri edhe kur ka arë padia e parë slap që ka qenë për Universitetit të Prishtinës, kur ne kemi bërë një hulumtim për shitblerjen e diplomave, kur ka qenë i përfshirë një administrator i Universitetit të Prishtinës, gazetarja ka nisë më friksu dhe ka menduar që ka më shku në burg. Për shkak se nuk e ka ditë as çush mu përballas, e ka pasur presionin ku mos gabova. Në fakt, fatbarësisht ne kemi arritë me fituat pa dije, kemi fituar të dy shkallët, edhe një gjë që është shumë interesant në rastin e padive të cilat po vinë, po flas sidomos në vitin e fundit, është një tendencë që fillimisht kërkojnë largimin e të gjitha materialeve nga rrjetet sociale. Para se me i nis procedurat ligjore, ata po dojnë me zhduk materialet të cilat janë materiale faktike, janë të nevojshme për gjykatën dhe normalisht që tregojnë një keqpërdorim që ka ndodhur brenda institucioneve. Do janë këto pikat të cilat i ndjekin, do normalisht që neve na humbin kohë, nuk ndihemi mirë, është shumë humbje kohë, nuk ndihesh mirë, normalisht që gjithmona nuk jemi jurista, jemi gazetar, ndoshta ndonjëherë edhe muj me mendu që muj me bën ndonjë gabim ligjor edhe pse mundohemi me qenë shumë të kujdesshme, kështu që janë tipike thjesht me shujt zonin e mediave por mos me i dalë në patë gjitha keqpërdorimit. Kemi pas padislap edhe nga ose premtime, ose s'po di që me thonë lajmërime prej disa ministrave të cilët kanë paralajmëruar që kanë me bëu padislap, normalisht jemi duke i prit, por që në Komisionin e Pavarët Mediave kemi arrit me e fitu si rast, disa raste të ndryshme, duke përfshirë edhe ministren e diasporës, Donika Gërvalla, e cila pikërisht për shkak të një hulumtimi që kishim bërë për një qëndrim të saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kishte shfrytzuar paratë të tatim paguesve të Kosovës, thjesht për të mos e zhvilluar asnjë takim, ajo ka vendosur me e drejtu lëndën drejt gjykatës, tash jemi tu i prit, ta shohim se si do të shkojë. Përndryshe duam të falenderoj gjykatën e Prishtinës, edhe gjykatën e Prizrenit, sepse dy raste kemi arritë që kanë të bëjnë me dy universitetet, i Prizrenit dhe i Prishtinës, që kemi raportuar pikërisht për shitblerjen e diplomave dhe në një rast në Prizren për punësimin e një familjarit kanë vendosur në mënyrë të drejtë, duke i dhënë të drejtë gazetarëve për shkak se kanë po që interesi publik dhe tema është hartuar dhe punuar në mënyrë profesionale. Faleminderit shumë. Zotëri Muçaj, lëndë civile për shpifje dhe fyrje deri tash kanë marrë vitet tona për me u zgjidh. Personalisht ka raste kur ka mushtruar padi për shpifje, ndoshta në vitin 2014 ose 2015, dhe lënda hala nuk është zgjidhur. Pra ka rastet cilat i kemi monitoruar, ka rastet cilat edhe vetë kemi bërë padi, po edhe mi paditur e cilat kanë marrë vite për me u zgjidh. Fillimisht në shkallë parë, por më pas edhe ky ping-pongu me apelin ka qenë një fenomen në vete. Së fundi Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka vendosur që më në fund këto lëndë t'i trajtoj në kuadër të prioriteteve të veta. Qysh janë trajtu deri tash këto lëndë dhe qysh kanë me u trajtu tash etutje? Faleminderit Betim për mundësinë për të diskutuar për një temë mjaft të rëndësishme, e cila lidhet me mundësinë në këtë rast me informimin e publikut në njërin anë, ndërsa në anën tjetër lidhet me lirinë e shprehjes dhe mbrojtjen e reputacionit apo personalitetit të individit. Këtu nuk mund të flas për raste konkrete apo raste individuale, trajtojmë temën në aspektin e përgjithshëm. Qëndron ajo që gjyqësori në planin strategjik për qasjen drejtësi, padit e shpifjes dhe fyrjes ndaj gazetarëve, e po ashtu edhe padit e tjera të njohura si padi strategjike kundër pjesëmarrjes publike, të cilat ndryshe njihen me akronimin SLAP, ka vendosur që t'i trajtojë me prioritet. Këtë e ka vendosur pas një analize ku duke marrë për bazë faktin se liria e shprehjes me kushtetutën tonë garantohet dhe e njëjta
po ashtu e garantuar edhe me Konventin Evropiane dhe jurisprudenca e Gjykatës Evropiane e ka afirmuar në një formë të drejtën e gazetarëve për informim të publikut, e duke marrë për bazë po ashtu atë që përmendet numrin mjaft të madh të lëndëve ku është dashur të pritet ndoshta me vite për të ardhur në shprehje trajtimi një padije që ka të bëjë me fyerjen dhe shpifjen ndaj gazetarëve, është vlerësuar e nevojshme që këto lëndë të trajtohen me prioritet. Pse është vlerësuar e nevojshme? Për arsye se vlerësoj se gjyqësori nuk mund të shërbejë si mjet i cili në një formë pengon informimin e publikut. Është mjaft e rëndësishme që të krijohet çësia dhe mundësia që publiku të informohet në mënyrë të drejtë, duke përdorur lirinë e shprehjes edhe përmes mediave. Mirë po, kjo liria e shprehjes nuk është absolute. Ka standarde të përcaktuara në mënyrë të qartë se deri ku shtrihet liria e shprehjes. Shtrihet deri në atë mos derisa nuk e cënon reputacionin deri në prestigjin e personit tjetër. Edhe në këtë rast do të thotë Këshilli Gjyqësor ka vlerësuar të arsyeshme që këto lëndë të trajtohen me prioritet. Çka nënkupton trajtimi me prioritet i këtyre lëndëve? Ne në gjykatën procedurën kontestimore kemi një numër të caktuar apo kategori të caktuar të lëndëve, të cilat ju japin prioritet. Prioritetin nënkupton që në momentin që lënda i ndahet gjyqtarit, e njëjta do të thotë aktivizohet mënyrë. Dhe kjo nënkupton një procedurë efikase që nuk është e nevojshme të pritet. Të gjithë gjyqtarët e kanë kuptuar, plani strategjik për qasjen drejtësi është publikuar dhe tani e presim një efikasitet mjaft të madh të këtyre padijeve. Kjo nënkupton që do të thotë ka dy aspekte. Aspektin e parë do të thotë u përmend nga kolega paraprakisht, mund të jetë një numër shumë i madh i padijeve që paraqiten ndaj gazetarëve dhe në këtë rast mund të jetë mjaft e mundimshme nëse gjatë raportimit apo gjatë informimit të opinionit publik mund të ketë numër të madh dhe në këtë rast do të pengon në punën e përditshme që në këtë rast punë kryesore mund të konsiderohet që është informimi i publikut. Edhe nëse gjyqësori nuk është efikas, sepse e dini gjyqësori ka qenë ngarkuar me numër shumë të madh të lëndëve. Dhe ky numër i madh i lëndëve me kalimin e viteve gradualisht është rritur. Dhe kjo ka ndikuar edhe në efikasitetin këtë rast edhe të padijeve që kanë bënë me fyerjen dhe shpifjen. Mirë, po tani gjendja është ndryshe, tani prej fillimit të vitit çdo gjyqtar ka kuptuar detyrat dhe përgjegjësitë e tij dhe tani këto padije do trajtohen në mënyrë shumë efikase. Është edhe e dini që Kosova ka detyrime në raport, kushtetuta jonë është mjaft avancuar. Çka nënkupton kjo? Do të thotë ne Konventa Evropiane zbatohet drejt për drejt në rendin tonë juridik. Përveç kësaj ka vendimet e Gjykatës Evropiane në interpretim të konventës, e po ashtu edhe rekomandimet e Këshillit të Evropës, të cilat i rekomandojnë shtetet anëtare që të hartojnë legislacion adekuat për trajtimin e këtyre padijeve që drejt për drejt kanë bënë me informimin e opinionit publik. Andaj tani po besoj që prej këtij viti kemi një gjendje krejt ndryshe në sistemin tonë gjyqësor dhe trajtimi i këtyre padijeve do të jetë në mënyrë efikase, mos them në mënyrë rekorde, sepse e njëjta do të aktivizohen më herë dhe do të ndërmerren veprime konkrete me caktimin e seancës edhe në këtë rast me shqyrtimin e provave për të ardhur deri te vendimi meritor. A dihet sa lëndë të tilla të shpifjes dhe fyerjes janë në punë në sistemin gjyqësor? Ajo çfarë mund të them, numri i këtyre padijeve vazhdimisht ka shkuar duke u rritur. Flas për gjykatën themelore në Prishtinë. Nëse para vitit 2022-2023 ka qenë në 100, tani e kemi numrin mbi 100, do të thotë për vit që kanë ardhur. Edhe këtu faktin se këto lëndë nuk janë trajtuar me prioritet. Dhe mungesa e trajtimit me prioritet ka ndikuar vazhdimisht në rritjen e numrit të lëndëve. Edhe tani kemi një numër mjaft të madh, por të marrë parasysh, po kthejmë prapë te strategjia që është nxjerrë nga ana e Këshillit Gjyqësor, këto lëndë nuk janë numër shumë i madh për gjyqtarët individual. Gjykata themelore në Prishtinë ka një numër mjaft të madh të gjyqtarëve dhe kur shpërndahen të gjithë gjyqtarët, mendoj që brenda një afati shumë shpejt nuk janë padi problematike në aspektin e kohës, sepse nuk ka numër shumë të madh të provave që duhet të shqyrtohen, mund të jetë pak më të ndjeshme për gjyqësorin në aspektin e trajtimit, për arsye se nuk janë konteste sikurse konteste tjera ku zhvillohen mes dy individëve. Këto gjykata janë më të ndjeshme për arsye se preket edhe interesi publik. Dhe tani gjykata duhet të gjejë një lloj balanci apo për personalitetin e mes të asaj se çka konsiderohet liri e shprehjes në njërin anë, çka konsiderohet mbrojtja e reputacionit dhe deri ku shtrihet kjo drejt, e po ashtu edhe interesi publik për të marrë një informacion